Këto ditë Bertolt Brecht po gëzon një popularitet të jashtëzakonshëm në Turqi, teksa opozita është mbledhur rreth dy vargjeve të një prej poezive të tij. Një i vetëm, fati i tij nuk mund të jetë më i mirë, ose armë ose pranga, gjithçka ose asgjë, të gjithë ne ose asnjë. E vërteta e këtij slogani u bë dukshme me dhimbje kur presidenti Recep Tayyip Erdogan arrestoi kryetarin e Stambollit Ekrem Imamoglu, rivalin e tij më të madh politik, i cili kishte arritur ta mposhte 4 herë në zgjedhjet lokale. Tani çdo kritik i qeverisë në vend pyet veten nëse edhe Imamoglu mund të merret në agim nga policia dhe cilësohet si udhëheqësi i një organizate kriminale. A mund të jem unë ai i radhës? Kjo frikë është pikërisht ajo që Erdogan dëshiron të rrënjos në komb. Nëse do të kishte një udhëzues hap pas hapi për autokratët, Erdogan po e ndjek ato me shkrim. Ai duket se po nxjerr një faqe nga libri i lojrave të Vladimir Putin: burgosni kundërshtarët tuaj, mbyllni gojën mediave, ndaloni partitë politike, përhapni frikën, sigurojeni fronin tuaj me çdo kusht. Ka disa arsye pse Erdogan ekzekutoi atë që përbën një grup shteti civil gjatë fundjavës. Më rëndësishme është klima politike globale. Po, ngritja e Donald Trump në SBA e trimëroi atë. Por më tepër, ndërsa Amerika të riqet nga roli i saj tradicional si një mbrojtëse globale, Evropa ka filluar të japë përparësi shqetësimeve të sigurisë mbi vlera demokratike, duke e parë Turqinë më shumë si një partner strategjik në mbrojtje sesa si një vend që rrëshqet në autokraci. Ai ishte i bindur se nuk do të kishte rezistencë të konsiderueshme. Kjo ndodh pasi sondazhet e brendshme në Turqi japin një pamje të zynë për Erdoganin. Populariteti i tij po bie, madje edhe në bazën e tij dikur besnike, ndërsa ekonomia po shembet. Ai e sheh humbjen e afërt në zgjedhjet e ardhshme dhe ai e di këtë. Për Erdogani duket se e ka menduar, nëse nuk mund ta mposhtë kundërshtarin tim në kutinë e votimit, do të përdor kontrollin tim mbi gjyqësorin për ta rrëzuar atë. Ai po mbështet votuesit kurd, një forcë kryesore dinamike në vend, duke qëndruar neutral pasi aktualisht është i angazhuar në negociatat e paqes me ta. Ai llogariti gjithashtu se çdo reagim do të vinte vetëm nga socialdemokratët e Turqisë, një sfidë që ai besonte se mund ta përballonte. Dhe nëse shkonte aq larg sa të ndalonte partinë kryesore opozitare, ai ishte i bindur se nuk do të kishte rezistencë të konsiderueshme. Erdogan mund të ketë vendosur të bëhet Putini i ardhshëm, por populli i Turqisë e ka bërë të qartë se nuk dëshiron të bëhet Rusia e ardhshme. Goditja ndaj Imamoglus nuk nxiti vetëm Stambollin, por ndezi protesta në të gjithë vendin. Në sistemin që ka ndërtuar Erdogan, çdo zë mospajtimi duhet të shtypet. Grupet opozitare të fragmentuara më parë u bashkuan në një çast. Megjithatë, ndalimet e tubimeve publike, bllokimet e rrugëve, censurën e medias, rrjetet e kufizuara sociale dhe friksimin e policisë, qindra mijëra dolën në rrugë duke broritur së bashku. Një i vetëm, fati i tij nuk mund të bëhet më mirë, të gjithë ne ose askush. Përgjigjja e pallatit ishte e shpejtë dhe e qartë: asnjë nga ju. Në sistemin që ka ndërtuar Erdogan, çdo zë mospajtimi duhet të shtypet. Ai është i bindur se vetëm përmes represionit brutal mund të parandalojë një kryengritje të ngjashme me protestat e parkut Gezi të vitit 2013. Në një kthes të fatit, Erdogan e di vetë se ku mund të çojë kjo rrugë. Në vitin 99, nën presionin e ushtrisë, një vendim gjykate dërgoi atë në burg kur ishte kryebashkiak i Stambollit. Në atë kohë gazetat deklaronin: tani ai nuk do të jetë në gjendje as të bëhet kryetar fshati. Por koha e tij në burg vetëm e bëri atë më popullor. 4 vjet pas lirimit, ai u bë kryeministër dhe menjëherë më pas president. Tani historia përsëritet, duke burgosur kundërshtarin e tij më të frikshëm. Erdogan pa dashur mund t'i hap rrugën Imamoglut drejt presidencës. A mund t'i rezistojë Turqia marshimit të Erdoganit drejt autokracisë absolute, ndërkohë që liderët e opozitës hidhen pas hekurave dhe të fortët në mbar botën bëjnë luftën kundër demokracisë? A mundet populli të arrijë atë që populli serb mund të jetë në prag të realizimit? Kjo do të varet nga sa larg është i gatshëm të shkojë Erdogan për të kapur në pushtet, nëse opozita mund të qëndrojë së bashku dhe sa guxim mund të mbledhin njerëzit. A do t'i japë Europa përparësi sigurisë gjeopolitike mbi vlerat themelore demokratike? Por roli i komunitetit ndërkombëtar është po aq kritik. Në një lëvizje strategjike, Erdogan u kujtoi udhëheqësve perëndimor pak para se të arrestonte rivalin e tij, rolin vendimtar të Turqisë në sigurinë e Evropës. Qëllimi i tij ishte i qartë: të pengonte qeveritë evropiane që të mos flisnin kundër goditjeve të tij, si në të tashmen, ashtu edhe në të ardhmen. Tani Evropa përballet me një pyetje përcaktuese: a do t'i japë përparësi sigurisë gjeopolitike mbi vlerat themelore demokratike? A do të mbyll një sy ndaj rrëmbimit të pushtetit nga Erdogan, ashtu siç ka bërë me liderët e tjerë autoritar, sepse mendon se ka nevojë për forcën ushtarake dhe rëndësi strategjike të Turqisë, apo do të qëndrojë me një popull të gatshëm të rrezikojë jetën e tij për të mbrojtur demokracinë? Përgjigjja do të formsojë jo vetëm të ardhmen e Turqisë, por edhe të Evropës.
Në fund të fundit, paralajmërimi i Brechtit, i shkruar përballë tiranisë naziste, tingëllon pa aq i vërtetë edhe për Evropën e sotme. Një i vetëm, fati i tij nuk mund të jetë më i mirë, ose armë ose pranga, gjithçka ose asgjë, dhe gjithë ne ose asnjë.